Ilir Meta do të vijoj të ketë më shumë komisioner se Lulzim Basha në zgjedhjet e pjesëshme të Kuksit. Edhe Komisioni i Sanksioneve dhe Ankesave, një lloj si Ilirian Celibashi, vendosi se Partia e Lirisë është forcë e parë e opozitës. Një favor ky që i vjen si drejtues i koalicionit me Berishën. Kas rrëzoi ankesën e PD-s që donte të rifitonte komisionerët duke lënë në fuqi formulën se Metës i takojnë dy komisioner dhe Bashës vetëm një. Ngret për të parë nëse këtë element të procedurës Basha do ta përdorë si një pretekst për të mos marrë pjesë në zgjedhjet e 24 shtatorit. Pjesëmarrja e tij në këtë garë, kur baza demokrate në Kukës refuzon përçarjen e mbjellë në Tiranë, do të ishte një rrugtim thuajse i sigurt drejt humbjes së radhës në CV-n e kryetarit Basha. Një shtatori është dita e fundit për partitë që duan të marrin pjesë në këto zgjedhje, të cilat duhet të regjistrohen në KQZ. Të dielën e fundit të shtatorit, Kuksi do të zgjedh kryetarin e ri të bashkisë. Pasi Safet Gjici, socialisti fituesi 14 majit, u përfshi në një skandal seksual dhe për këtë u shkarkua dhe u arrestua.